Konventa Kombëtare e Partisë Socialiste, ku u prezantua më në detaj programi qeverisës si opozitës shqiptare, kanë nxjerrë dhe njëherë në pad divergjencat e thella midis kryes socialistit Rama dhe eksponentëve të rëndësishëm të Selis Roz. Mosmarrveshjet dhe konfliktet brenda Selis Roz, të nxitura edhe nga ethet e listave të kandidatëve për deputet, ngrenë shumë pikpyetje dhe dyshime mbi fitoren e Partisë Socialiste në zgjedhjet e 2013-s. Erjon Braçe, një ndër deputetët më aktiv të Partisë Socialiste, nuk është lejuar të flasë në punimet e konventës kombëtare për programin e PS-s. Edhe pse kryefjala në ditën e dytë të konventës ishte ekonomia dhe pasuritë publike, ka munguar diskutimi i deputetit Braçe. Pas kundërshtimit të vendimit të forumeve të PS-s për të qenë deleguar në Korçë, ditët e fundit Braçe ka shprehur mendime të ndryshme nga Rama për një sër çështjesh, konkretisht për mënyrën e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet, programit dhe strategjisë antikorrupsion. Sipas burimeve, moslejimi i Braçes për të folur në konventën për programin ka ardhur pas përplasjeve të ashpra me kryesocialistin Rama. Mosmarrveshjet janë reflektuar dhe në komentet e deputetit Braçe në rrjetin social Facebook. Deputeti Braçe ka deklaruar se strukturat e Partisë Socialiste nuk funksionojnë. Kryesia e partisë nuk funksionon, për shkak se është bërë e pamundur që kryesia aktuale të funksionojë larg interesave personale dhe në shërbim të partisë. Ka përfunduar Braçe.